Bo, se po të shifja, zot si e bërë shumë, ore. Ha? Po si e bërë kështu, gjithë boj, ke filluar pun boja gjithë? Kuku, lërkë qëfë më gjemë. Lërkë qëfë, me kapele, me boj. Lërkë qëfë më gjemë, kena hodhe, më të mdoja, më gjemë. Qërë halë është, më? Ka pjatë shërri malë më shpi, më gjemë. Se? Qo në gjyre dhe lëmë shpinë. A, kjo po që është halë. Halë i madhë, më gjemë. Gjyshë e thonë të më të konë mu me zgjellë sa jam e malëja. Baba e thonë të më të konë mu se jam baba. Mama e thonë të më të konë mu se jam mama. Unë i thonë më të konë mu se jam fmi i vedëm. Pa, shumë bukur, me gjithë në justifikime që jep kene ju, i bje që një faqë e mujtë këtë pes në gjyre, atë binin rahat. Alla, mos pes ditë shërë, rëmë dhe akord, me do fitojnë gjyra më e bukur. Pa. Mama e dënë Baba donë të njërë dinamit me sahat. Aha, po gjyshja? Gjyshja s'foli. Si s'foli? Si pas me e abstenoj. Ah. A 5 ditë shërë rëzi u shomate, shu, ram dhe korë me ndryshu prapë njërët. Prapë ndryshuat? Po, po. Mama donë të njërë gurkollit. Aha. Unë dhe isha njërë qiklamin. Baba donë të njërë qiklamin me sahat. Kurse gjyshja s'donë të me ly fare. E pse donë me ly, ka me dek unë që jeni të ly shpinju, a? Shkrejta të halit. Ska fanë faktë. Ka me bo me gjithë. Dë gjitha një se, gjitha dy herë që e përmonde këtë njyrën e babës. Po. Këthot një njyrë dhe pasaj do me sahat njyrën. Po. Qa është kjo njyrë me sahat? Që klamin me sahat? Po, baba jem është koleksionisti më i mall i orave më Shkodër me gjithë. A, jo, se dhja. Po, ka 10,000 ore në koleksion. 10,000 ore? 10,000. Po, a i ka bler gjitha apo edhe dhurata, kështu, se 10,000 janë shumë. Kur shkon ke berberi, merë ato revistat që kanë ora, i pret, alla i në gjitë me i blok. 10,000 ora ka baba. E kuptova, pas ka një revist me ora. Po. Mirë, po kjo ngjyra xhupit? Që ishte kjo ngjyra xhupit? Ngjyrë xhupi mërë, si hapin sytë tonë, ngjyrë xhupi mërë. Kom pas i xhupë bukurën me gjemë. Ha, po se se kemi parë, prandaj, nuk di. Vinte tënë Shkodra në pyste, Ku e ke marrë këtë gjupë mërë, sa i bukur i këtë gjupë mërë. Shëtë vinte ta në Shkodra? Si bukur, kuku, lëmë për në që këtë gjupë. Flutër, a? Flutër. E futi mama e lau me zbarlus. A. I ku boja, ngejli vetë gjupi. Pak të në thashtë se ka mo asë gjupi, më të kemë bojën ku të lyu shpinë. Zotë i matë se nga trashe, Gjeri. Si përfundim, a zjodhët në njërë për në shpinë? E zjodhëm, gjyrë dinamit me sahat, që do Si marrë është kjo dinamit me sahat, që po thu? Erli boja gjiu, a i tha boja gjiu. Po s'ka qënë qiklamin me sahat. Po, më folë, qiklamin me sahat. Ke mëni, do shpërthej kësot. Do shpërthej baba. Po s'ke faj. Alla i thot boja gjiu, më falë mërë, tha, si është kjo në gjyra, tha, qiklamin me sahat. Êshtë ishtu, i tha baba. Nuk e di, a ka... Ishtu ma boj, tha. A ka katalog në Shkodër që ta gjej këtë, a gjeti boja gjiu shkret? E zuni lemza. I hyri la pa mren, a tha, i rrit zotin men, tha, Allah hiku. Hiku? I kisha nga një la hatri se për drekin zorën fara. Ha, fara. Fara. Si për fundim, e ndër shumë gjurin. Prape? Po, zgjodhim gjurin e mams, gurkallit. Gurkallit, po, shumë bukur. Po, ne dojnë dy problemet, gjem. Po, qa dy problemet, po më dalin thinjat këtu. Ha, i sjaruat. Dhe baba, u bo gjelos baba, që nuk ju zgjodh gjyra vet, a tha, e pse me lytha, ja del buna nga shtratin, a e bën gjyrë kake dhe rike krevati, tha, se a vlen mërë tha me ly, pastaj, problemi tjetër, unë gurë gjeta me gjemë, po ku me gjetë kallë me gjemë për njyrën e gurë kallë. Jo mërë tipë se s'ke parti njyrë gurë kallë. Jo me kam pa unë, ella gurë, ella kallë, po njyrë gurë kallë s'kam pa me gjemë. Ja, për fundimisht nuk bërsh. Pikërish, por ne them do hiki nga ky ven, si s'bohet ky ven me gjemë. E ndave mëndje, do hiki është do me thënë, sarale se ke thënë një gjitha të herë që do hiki është dhe këtuje. Ja, sarale do hiki, sarale do hiki. Sigur. Po mirë, kemë ndu. 10 kafe në turke më ditë me bon. Nga 1 euro, 10 euro. A ti falë kus? Përveç të taj, 10 letëzu me filxanin ditë me bon. A, do shofësh dhe falë atje? Po, nga 1 euro, 10 euro. Si për fundimat shpi, a e lytë? E lymë. E lymë. Se ty të shofë që e lytë, për shpia. Po, erë li boja gjiu, e tha një gjoni, tha, si do një me e obotha? Lirë, por jo mirë, apo mirë, por jo lirë? Ajde, ajde. Gjeri, kush është Gjeri? Bëja gjithë me ima Gjeri. A ima që unë i babës tim, unë. Ti më? Unë më. Serozisht, ti e bëshu se ke lu shpinë tate? Po më. Po ti s'di me lu bukën me gjalpë, me lu ti shpinë? Ashtu me në isha la unë gjemë. Po kur kapa brushin, alla fillova të lu. A mos më thuaj, serozisht? Po ta pas kam hum këtë për piktar me. Ta njën me lua, unë lua murin, mama qeshte, nona qante, thonte pëse s'vdeka, mami mu zë Marirovë,
Së vdek më mirë. A më në gjuni mas koki të harroje. Alla marova nga mrena, fillova të lynë nga jashtë. A dhe edhen? Po, erdhen këshit, erdhen këshit. A dhe në me maly fije banjën, dhe me maly lomën, me maly koridorën. Po, më rrëdhe shunë. Marova lëgjën time, shkova lëgjën rus, lëgjën zdrale. Po, prapë së mdele keqja. Si së mdele keqja? Së mlani kokër leko, më i gjemë. Gjithë të ratë qyllit, për ne themë zbojt këmë vende hiki dhe hiki jashtë. Po, pra, po, e di, do ikësh në Turqi, sa te? As Turqia zbojt fartë. Do ikin në Bahamas. Kuma? Në Bahamas. Kjo asë nuk e di se ku bi Bahamas. Më falë, që të bësh në Bahamas? Do i hapë vrim atë arave të kokosit. Sigur, letë vrima me hapun. A t'japin lek për këta? Po, letë vrima me hapë arave të kokosit. Nga një erë, letë erë me gjemë t'i falë kush. A e ke blet që kitin? Qyqa, me hunmi, puf. Mirë, okej, me i duartë rokitje për cilë i më Gerin, se do hiki për Bahamas, hajtë i Gerin hikim.